Një ngjarje e rëndë është shënuar mëngjesin e sotëm në lagjen 13 të qytetit të Korçës, ku një banesë u përfshi nga flakët duke shkaktuar humbjen e jetës së një 73 vjeçareje. Viktima Fluturie Potka jeton e vetme dhe ishte e paralizuar, ndërsa nuk arriti t'i shpëtonte zjarrit duke humbur jetën nga asfiksia. Sipas informacioneve paraprake, ishin fqinjët ata që e pikasën tymin që dilte nga banesa dhe njoftuan menjëherë shërbimet e emergjencës. Një grua që kujdesej herë pas here për të moshuarën, kishte hapur derën e jashtme dhe kishte vënë re zjarrin, duke kërkuar ndihmën e fqinjëve për të lajmëruar zjarrfiksen. Megjithatë, për shkak të përhapjes së shpejtë të flakëve, ndërhyrja nuk arriti të shpëtonte jetën e 73 vjeçares. Fqinjët jashtë kamerave shprehen se dyshohet që shkak i zjarrit të ketë qenë një cigare e ndezur pasi e moshuara ishte duhanpirëse. Të tjerë thonë se ajo përdorte një organ me rrymë elektrike për t'u ngrohur, çka mund të ketë shkaktuar flakët. Jetonte vetëm, nuk i hidhte këmbët. Pastaj ka kaq muaj u paralizua nga këmbët. Ishte një që i bënte hyzmet. E merrte në telefon, ajo rinte në kat 4, kjo rinte në kat 2, vinte e ndihmonte me aq sa kishte mundësi. Ka një djalë edhe një çun. Djali i theshte, hajde me mua. Kjo nuk desh. Nuk delte fare ajo. Nga dora ajo mi zbriste poshtë, lartë, jo, jo, vetëm në shtëpi. Në vendngjarje mbërritën menjëherë shërbimet e policisë dhe zjarrfikses, të cilët bënë të mundur shuarjen e flakëve dhe izolimin e zonës. Grupi hetimor po punon për të zbardhur shkaqet e sakta të zjarrit, ndërsa trupi i viktimës është dërguar për ekspertizë mjekoligjore.